Një grup prej 30 formacionesh para ushtarake serbe të armatosu rënd vendosën post blokje në Kosovë dhe nga të shtënat që pasuan më 24 shtator, një polici Kosovës dhe tre agresorë të armatosu rënd vëran, kurse të, të tjërët mbjetuan dhe arritën të merin aratin drejt kufirit me Serbinë, mes të cilve dhe kreu i teroristve një kosisht në nënkryetari lista serbska Milan Radojqic. Pas një arjes dhe sidomos kur prezidenti Serb Aleksandr Vucic dha urdhër për shtimin e trupave ushtarake në kufi me Kosovën, në një lojë regjimi para pushtimi, Departamenti Amerikan i shtetit i Shëbaaz ngriti alarmin. Pas kësaj, forsave të këforit në veri u shtua dhe një batalion ushtarësh britanik në në komandën e drejt për drejt të Natos. Deri diku ujrat u daravitën, por problemi themelor mbetet. Aksioni armatosur pa dyshim që do të shkakton të diçka më të madhe. Por analistët është e pa mundur të shiet kjo episod si diçka tjetër përveç se si një simptom e një lojet të madhe dhe të reqë po luet nga Vladimir Putin, i cili po zgjidh gjdo plag të apur në rendin politike europian. Disa dit pas spastrimit etnik të 200.000 armenve në Nagorno-Karabakh, dhe disa dit para inkursionit të Hamasit që nisi luftën me Izraelin, incidenti në Kosovë duke di vogël, edhe pse është një simptom e së njëtës plasaritje geopolitike. Rusia me gjithë luftën në Ukrajin ka ende një ndikim kyç në Balkanin përndimor dhe lindjen e mesme, dhe është i vetmi garantu e së realisti i sigurisë armene kundër agresionit të Azerbajgjanit në Kaukaz. Kosova e fitoj de facto pavarësim nga Serbia, por duket se kam betur në aresën e diplomacisë, tek sa ndërko ori minoriteti serb në verit Kosovës pa po avokon për kryimin e federatës së vetë etnike autonome. Shtetet e bashkuara menduan se kishin zidhur problemin duke mbështetur këtë kërkes dhe duke kërkuar të bindin qeverin e Kosovës për të zbatuar asociacionin. Në thelb, përndimi nuk është as i bashkuar a sa duhet dhe as i fort për të parandaluar që Balkani dhe Kaukazi të shëndrojnë në ndeshje shau rajonale me Rusin. Ndërkohë është e vështirë të mos shikohet thirrja e Hamasit për një luftë rajonale kundër Izraelit, si e lidhur me dëshirën e Rusisë për të destabilizuar botën. Kështu filloi të duket planeti kur OKB-ja është e paralizuar dhe NATO garantuesi vetëm i sigurisë për 1.7 milion shqiptar të Kosovës është i angazhuar diku gjetk. Edhe pse pak duan ta thon me zë të lartë, shëbat po luajn lojën e qetësimit për Beogradin, për arsye logjike, edhe pse jo të ndershme. Me rusin duke gdhendo rrugën e saj në për katër provincat të Ukrajinës, askush nuk ka nevoj për një front tjetër lufte, që mund të hapet të pragu i derës e Europës. Amerika sankcionoj kreun e agjensisë e inteligencës serbe si lidur me krimin e organizuar, por nuk tha publikisht as një fjal për qeverin që e mëroj edhe pse është e papëlqyeshme nga shumë për pragmatizmi në përndimor që të simi vëqicit konsiderojt mëj miri se sa 200 ushtarë britanik dhe komando turqë që do të luftonin kundur ushtrisë serbe në verit Kosovës. Pra Putini mund të qikoj me kënajsi episodet si rethimi manastirit të Banskës, edhe nëse do të ishte një pun me kot pjeshme, apo nëse Kremlini ishte a i që luaj telat, nuk a rëndësi, efekti ishte njëjtë, të imponohet mesajji se përndimi nuk është në gjëndje të ndaloj rëshqitjen e periferisë ti në kaos. Por edhe pse pasojat e inkursionit të amasit ndaj Izraelit dominojnë tituit kryesor të medjave të botërore, nuk duhet i eqim syt nga Kosova. Për ata që mund t'i kujtojnë vrasjet masive të kryera nga nacionalistët serbë në vitet 1990, rishfaqja e Kosovës në tituit kryesor, së bashku me kërcnimet serbe për të destabilizuar Bosnje dhe Cërgovinën, është me të drejtë rëngjese. Pamjet e vareme masive dhe të burgosurëve të këthyër në skelete, që pam në konfliktin në Bosnje, jam paralejmërimi njën se qfar do të ndodhë nëse rendi pas luftës shkatrojet. Krasuar me luftën gjithë përfshirëse në Ukrajin dhe kërcnimin e konfl konfliktit rajonal në lindjen e mesme, 30 terrorist në Kosovë dhe një politikan me xhaketë e kollaro nuk tingullojnë shumë. Por është një vijë e çar afër zemrës së Europës dhe librat e historisë na tregojnë se konfliktet e vogla në Ballkan kanë zakon të shkaktojnë gjëra edhe më të mëdha.